Avokat, gjatë ditës ndjeshme vetë Erdogan ka bërë një deklarat fort nga Tirana ku ka thënë Izraeli kërcënim global, bota t'i bëj presion dhe Shqipëria të bëhet pjesë e saj. A ishte nevojshme nga Tirana që Erdogan të bënde këtë deklarat? Nuk e ndalon dot. S'kishte se si. Ndoshta ka qenë papritur për kryeministrin, se duhet ta paralajmëronte që nga Tirana nuk e bën. E që rëndësika që e bërë nga Tirana, rëndësishme është e pranon apo se pranon kryeministri shqiptar, jo që freta i, a i ka drejt flasi ku doj. Po, ky nuk i dha hapsir. Të paktën, aq sa kam ndjekur unë. Që se kanë underground të qka atë nuk e dim. Po, sa ndoqa unë, ky nuk i dha hapsir, Erdogan. Në funksion të kësaj, të Izraelit, ne kemi miksi të thellë me Izraelit, si shtetë. Ata na kanë përkrahur. Fakt, avokat, nëse ne qëndrojmë në këto zhvillime, shikojmë që në këtë vizit, pas Tiranës, ai vajti vizitoi Erdogan, vizitoi Beogradin, duke shmangur Kosovën. Si e kuptoni ju këtë lëvizje të Erdoganit? E, i dha të kuptuar që në funksion të Kosovës jam asnjans, po jo në funksion të Shqipërisë. Për fakti që eri në Shqipëri ka ardhur në Kosovë, se ka marrëveshje politike të fort në mbrojtje në dy shtetave, midis Shqipërisë dhe Kosovës. Kjo dihet. Por nuk ka që bën njerë, ka që bën kush Kosovës, se Kosova ka dalë pavarur me luftë botërore. E ka qiriruar NATO-ja Kosovën, zëtëri. E dini ju këta. Vare funda e që. Kush të doj e pranon, kush të doj se pranon. Por që e ka qiriruar Kosova, e Kosovën NATO-ja, kjo dhjet. Avokat, por qofë se e marim në simbolik, fakti që Shqipëria me Turqin janë vënde miqe. Por në fakt, gjumin Erdogan e bëri në Beograd. Ka një do me thënje kjo, për kontekstet geopolitike dhe për situatën e nxehtë që po ndodhet, situata që ofron Ballkan. Ne nuk mund të flasim, ju lutem, ne nuk mund të flasim me hamendje. Mund të jetë edhe një vizite e parashikuar një muaj përpara. Nuk ka lidhje ajo me botën shqiptare në Ballkanin Perëndimor, se Turqia nuk ka se si del kundër shqiptarëve në politikën e saj të brendshme. Ka marrë fund e. Avokat, në qofë se këthemi tek aktualiteti i brendshëm politikë shqiptar, protestën e Partisë Demokratike që në datën 7-tor, e ndoqët dhe si ju duk? E dobet, nuk thanë asgjë. Ja në krizë, zotre. Për Saliu nuk di të nxjerri nga kriza, sepse nuk kupton esencën e asaj krize. Kriza e Partisë Demokratike është vetë Saliu. Do thonë ju pse. Është nën gratën Amerikë. Si mund tjetë kryetari një partije të djathtë në Shqipëri, vënd pro-Amerikan, një personi cili ishtë nën gratën Amerikë. Për korupcion dhe për gjera tjera. Atëherë, ky njeri i skupton, është që trasha, pa është i likë. Pyetëni, o kjo është o likësi, o mos kuptim, se ka blokuar të djathën shqiptare me një pozicion anti-amerikan. Ska vlerë djathën. Pra, që e majtë dorim për shtetë vazhdimisht. Pra kjo është një prej arsyeve kryesore që Partia Demokratike nuk mobilizon do të protestus apo nuk mobilizon do të elektoratin gri. Naturisht, Saliu është pengesa. Po Saliu pëseri, ka frik nga procesi gjyqësor që është apur. Po procesi gjyqësor pëse e zvarit, pëse se përnë gjyqin e të vendosi qëfar fajsi e ka, ose e pa fajshëm, ose me faj, që të shpëtojnë dhe të shpëtojnë dhe djathëta, djathëna ka fotë në krizë për interesin e ti. Dhe janë të ju themi i gjë.
janë karaktere provinciale në politikë këto, zotre. Kur thua unë, dhe s'ka që më duhet mua partia, jashmeje. Është provincialism. Është mungesa theksuar e një koshiencë normale, duke mos përjashtuar rastin që nuk dim se përkëlluan saliu. Duhet parë edhe kë... Ne kemi të dhëna se përkëlluan, po nuk është vëndi këtu. Këti themi. Vazhdoni, keni gjë? Po, kam avokat, do doja të pyesa edhe për diçka. Ju jeni një si miri politikës, sepse keni qenë një nga aktorët kryesorët politikës shqiptare. Ere parë që Sali Berisha urdhon besnikët e vetë për të djegur partinë socialiste. Qfar mesajji, apo kërkon një pazar, apo qfar fshiet pas saj lëvizje, sepse kjo s'ka ndodhur as në 97-ën, të paktën kur unë kam pyetur njerëz cilët kanë vite në politikën shqiptare ose e kanë djegur nga afër. Ne nuk mund të analizojmë dhe në qmëndurin e njerëzit, për e di marsyem pse. Qëthurja mendore e Saliut është rreziku i ti për të dënuar me burg. Ta nuk jam profesionist, të gjithë pandeurit kanë devjacion psikik. Pse ka vënë kushtetuta dhe ligji që nuk mund ketë akuzë penale pa një mbrojtës ligjor në një gjykat? Sepse akuza penale është e vërtetuar nga analiza psikike e nivellit lartë, krijon devjacion. Këtë devjacion ka dhe Saliu. Ja, kjo është e gjitha. Në bazë dënimit, vendoj se do qetësohet. Ose dhe në bazë pafajsisë, nuk e dim se çdo vendosë gjykata. Avokat, pas Shteteve Bashkuara të Amerikës, pas Britanisë Madhe, ka ardhur një reagim shumë i ashpër nga deputeti CDU-s Genter Krish Braun, i cili ka thënë në vendet e bashkimit Europian, Sali Berisha nuk do t'iste as në arrest shpije, por do t'ishte në burg dhe e ka akuzuar si nxitësi i dhunës dhe i zjarreve. Pse ky reagim kaq i ashpër dhe nga Gjermania kundrejt Sali Berishës në këto momente? Kanë prova? Kanë prova, zotrin. Ju nuk e dini se sa është i madh shkatrimi që i ka bërë Shqipërisë ai individ, me gjitha ta të gënjërë dhe vetë që i venë mbrapa, duke mos ditur asgjë. Tani është e provuar dhe i ka denoncuar politika amerikane, që a i është i lidhur me Beogradin. Shëta duhet më? A koma do të bani? Bajni. Unë kam unë. Avokat. Po do donin bajni. Nuk e di, këj jyti televizion jyt me Saliun është. Ky televizioni nuk është me Saliun, asu nuk jam me Saliun, por jam me zërin e qytetarëve. Televizionin se ka një dy televizion vetë. Jo, ky joni me sa duke ne jemi me zërin e qytetarëve. Kaq mjafton mua. Kaq më mjafton. Vazhdoni, çka kishit? Avokat, kam edhe diçka tjetër, për shkak se ju kur keni pasur betejën tuaj politike me Sali Berishën, keni treguar për kulturën hebraike që duhet përfaqësoj një politikan në përplasje. Mendoni se ka akoma njerëz cilët mund të kenë këtë kulturë dhe mund ta zbythin, po e them në thonjza, Sali Berishën nga naska kjera politike? Nuk e di. Nëse që të them për këta. Se do më thosh, qoftë do të them katë, do më thosh cili. Jo, nuk të them, mund do doja në parim si e koncepton. Edhe njerë, zotë, a do më të gjonit. Kjo është retorik. Shka, do të kesh, do të paraqitësh faktin kur të flasësh. Unë jam avokat, si të flasë pa fakt. Por e dim që Saliu nuk kemi të dhëna nga politika e huaj e madhe që na kanë thënë që Saliu nuk luan për Shqipërinë, ka i dim ne. Avokat, edhe diçka të shkurtër, por mos t'ju mbajtur shumë se për shkak të agjendës tuaj, ditën e djeshme Aleksandër Kasanov ka takuar Vjosa Osmanin. Duket se tashmë edhe amerikanët por dhe ndërkombëtarët sikur e kanë zgjedhur më mirë komunikimin me Vjosa Osmanin sesa me Albin Kurtin. Çfarë po ndodh politikën e Kosovës? Unë jo kam thënë që ata Vjosa Osmanin kanë. Pra amerikanët kanë Vjosa Osmanin. Po natyrisht, sepse Kurti është deklaruar anti-amerikan. Nuk e dini ju.
Ai deklaruar anti-amerikan. Zonjeri ka i dene vet. Pra ata mbështetjen kryesore e kanë tek Tevjosa Osmani. Mbështetjen kryesore Tevjosa Osmani, po a braktiset Albin Kurti duke qenë se është dhe kryeministri i Kosovës? Ata e di politika amerikane, po ta di unë. Unë them se çka vendosur, dhe cila është arsyeja, dhe çfarë skeme kam, atës mund të flasim me hamendje. Ata kanë Vjosa Osmani, unë e kam deklaruar i pari, ta dini. Vjosa Osmani kanë ata. Si partner. Por, që mbrojnë gjithë Kosovën në diskutohet. Ata e mbrojnë Kosovën, jo e dini. Ata e kanë shkrivuar, ata e mbrojnë. Kurse, kryeministri i Kosovës, edhe di që ata i mbrojnë edhe është anti-amerikan. Është një kontradikt në objekt kjo. Ose vjen nga shturja mendore, ose nga likësia. Të duhet të zgjidhi analiza. Unë nuk di shtë të them. Avokat, qofse Vjosa Osmani, pra, Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë partnerë Vjosa Osmanin, po Albin Kurti ka partnerë? Nuk e di. Do të gjithë të gazetaria, ku di gjonë? Avokat, unë... Ai, me origin është komunist. Albin Kurti ka origin komunist, është komunist, ka qenë me partinë e punës. Jo e dini, si. Tani si e ka bindet akoma, nuk di qëfar të them, për këshu ka qenë histori e ti. Ko të flasim? Keshit në një tjetër. Avokat, unë ju falenderoj shumë për kohën tuaj, edhe që ishi pjesë e kësajt interviste. Ju falenderoj shumë dhe kënaqësi, avokat. Edhe gjithashtu dhe unë. Të dashur miq, ashtu siç dhe ju e ndoqët, ishim me një intervistë me avokatin dhe politikanin e njohur zotin Spartan Gjela, ku diskutuam fakt shkurtimisht për të prekur vizitën e Erdoganit, mesazhet që ai solli. Më pas prekëm konkretisht mbi protestën e Sali Berishës. Çfarë ka Sali Berisha në këtë momente që nuk po kërcet në politikën apo në mobilizimin e masave shoqërore? Në anën tjetër vet avokat Gjela tërë të tjera ka parashtruar dhe ka thënë që problemi kryesor është e shpallu non grata dhe qoftë Shtetet Bashkuara të Amerikës, qoftë Britania, por dhe qoftë Gjermania,